Ky është kompleksi I palateve që njihet ndryshe Pranvera. Këtu është një vend takimi, një vend stacioni për të gjithë qytetarët e Durrësit, por jo vetëm. Ende nuk ka një informacion se çfarë do të bëhet me këtë pallat, I cili është dëmtuar së tepërmi nga tërmeti I 26 nëntorit. Nga konstatimi I parë në vendin e ngjarjes, u deklarua se ai do të shembej, ndërkohë që ende dhe pse kanë kaluar 2 javë nga tërmeti, nuk ka një informacion se çfarë do të bëhet me të. Ora me, çfarë do të bëjmë ato? Kaç? Ja ne sot të bëjmë.